Kisha Katolike Shqiptare ka konfirmuar vizitën e Papa Franceskut në Tiranë të dielën e 21 shtatorit. Nga konferenca për media, Papa anunci ingles në fjallën e ti ndërsa e ka cilësuar si një vlerë. Bashkëtesë fetare në Shqipëri është shprehur se vizita e Papës duhet të shihet në aspektin e thellimit të bashkësisë katolike, të thellimit të raporteve me popullin dhe përballja me sfidat e së ardhmes. Ndërsa im Zot Rrokmirdita u shpreh se kjo është vizita e parë në Europë dhe katërta në botë e Papa Franceskut që prej zgjedhjes së tij në krye të Vatikanit. Ati i shenjë, si një udhëheqës i kishës katolike, do të ketë mundësinë të takoj dhe të forcoj më tej bashkësinë katolike, por edhe të inkurajoj raportet tuaja ekzistuese për të përballuar me guxim, shpresë dhe zemërgjegjësi sfidat e së tashmes dhe së ardhmes që ndërthurin ndërtimin e Shqipërisë. Papa vjen në Shqipëri për të forcuar vëllezërit e vet, sikurse edhe ai shprehimisht e tha në shpalljen e tij që bëni pak më parë. Ardhja e Papa Franceskut në Shqipëri është përshëndetur edhe nga Kryeministri Rama, i cili e ka cilësuar vizitën si një augur të mirë në prag të vendimit për marrjen e statusit të vendit kandidat, duke u shprehur se bashkëtesa fetare duhet të shihet si një vlerë e Shqipërisë nga embar bota. Papa Francesku do të zbres në tokën tonë për të sjellë këtu, në Shqipërinë dhe në Ballkanin e Rilindur, mesazhin e vlerave të bashkëtesës në paqe, mes besimeve dhe etnive. Por ky jati të shenjtë nuk është një mesazh vetëm për ne, shqiptarët apo ballkanasit, por për mbar Europën. Më herët edhe ish-kryeministri Berisha në rrjetin e tij social Facebook ka konfirmuar vizitën e Papa Franceskut duke u shprehur se kjo është një vizitë historike për Shqipërinë dhe shqiptarët në një akt të veçantë miqësor, respekti dhe dashurie për shqiptarët. 18 muaj pas inaugurimit më 19 mars 2013 si shenjtëri e tij, Papa Francesku dhe ftesës që pata kënaqësinë të bëjë ditën e inaugurimit, ati shenjtë do ta vizitojë Shqipërinë. Papa Francesku është i dyti pas Papa John Paul II që zgjedh të vizitojë Shqipërinë si vendin e vizitës së tij të parë në gadishullin e Ballkanit.